الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا الأنبياء والمرسلين، على رسولنا محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Falëndrimi takon hamdi takon madhnisë Allahut që na mundson që në me mendjen ton dhe me zemrën ton i drejtohemi madhnisë Allahut me lutje të sinqerta në këtë muaj të sinqert që Allahut i pranon lutjet tona dhe adhurimet tona. Allahun e falëndrojmë për mirësitë shumëta që po na bën rrezik në këto ditë të veçanta, në këtë muaj të veçantë, edhe na mu kon më të veçantë prej muajve tjerë, duke e madhruar Allahun dhe shpresuar në faljen e Zotit. Allahun na falë, ja Rabbel Alemin. E pastaj kërkojmë nga i madhi Zot që në këtë muaj të mëshirës Allahut na mëshiron dhe të na bën nasib xhenet el firdausin. Amin. E pas falëndrimit mbi Rabbul Aleminin, ja bashkangjesni salatet dhe selamet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e Islamit deri në ditën e Kiametit. Besimtarët pranishëm, në vazhdimin e ligjëratave tona lidhja jonë me Zotin subhanahu wa ta'ala, Allahu e ka zbritur Kur'anin për më të lidh ty me fjalën e Zotit subhanahu wa ta'ala dhe mu, dhe litari që e lidh njeriu mes njeriut dhe Allahut është Kur'ani, që ne e njofim Zotin në përmjet Kur'anit edhe në përmjet haditheve të Rasulullahit a.s. Dhe jemi të shku ka mesi i muajit Ramazan, ne jemi ende në meselet e besimit dhe cilësive të Zotit subhanahu wa ta'ala, friga ndaj madhnisë Allahut, dhe që kemi përmenë në ligjëratat e kaluara. Nuk ka mendim më të mirë kur Allah i ty dhe mu të banë rëzë që menjen me qëtë e Zotit. Ska rëzë më të mirë. E Allahu, kur e ka njeri u shpirtin e pastër, ja qënë mendën ka Zotin, me menu për Allahin. Dhe kjo është mirësi. Pra ndaj, display i udhëtimit ton, a i navigacioni, është mendja. Amo mendën e qënë dikush, e qënë zemra, e qënë shpirti. E nëse Allahu neve në ka borë rëskë që na drejtomi ka Zotin, dhe vazhdimisht i në të lypë knatsien e imanit, se nëse arrim knatsien e imanit, ka arrit gjdo knatsit e dynjansë. Nëse krejt knatësit e dynjas i shion, nuk e ki shije në imanit, në zemrën tënde, pelim e ki zemrën dhe jetën, s'ki kur gjon jetë. E përndaj, ne e kemi këtë iman, po ka njëherë harrojna këtë mirësi, këtë veçuri që në ka dhanë Zotit, si mi shumë vedishëm. Do të tregoj një hadith të Rasulullahit a.s. Shko njëni të pengamberit sallallahu a.s. Bedojnë me emrin e Husein, dhe i tha, kem ta abudu ja Husein, qëre metodologjia e pengamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Husein tha, sa Zotat ti i ban ibadet, sa Allahat ti i kije. A ju drejtu tha, seba, shtatë Zotat i kisht. E tha, cilë të në të Zotat e tu, tha, gjasht i kam tokë, e një kam qilë. Unë alë për zdyti, tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tha, kur të kish frikë, cilit Zot të t'i drejtoheshti? Dhe të atina në tokë, në një, për i gjashve, apo ati në qilë? Tha, jo, ati tha në qilë, tha i drejtojna. Frikë kur kish. Okej, tha, e nëse ki, tha, ndoni dëshirë tanën, tha, cilit Zot i lutesh? Nëse ki dëshirë, thot, apet, thot, nuk i lutë në këtë në tokë, i lutë në ati në qilë. Thjesht, me një sinceritet shumë të lartë, Rasulullah a.s. natyre beduinit e pastër. E trashëgumë ajo fej, tha Husein, tha, madhënoj ata shka ka në qilë, tha, le e këtë në tokë, se pas që me në fatë, kur gjopi këtë në tokë. Kuptimi që ti hadithit, në që këtë formë, që nëjna të përmenë mas 1400 vjetëve, a ka lidhje me neve? Në Allah, ati kina, Allah është Ar-Rahman, Al-Arshistawa,
pastaj me fuqi, me rahmet, me dësh. Allah është çdo kund. Ama Allah është fis sema. Një fëmijë me vet, ku është Allah në qiell? S'po duhem nal te ky element. Jena tu fol te hadithi, te meselja hadithit. I tha Resulullah alayhis salam, utruk fi dunya, të lejë këto të dynjas madhnoje vetëm atë i cili është në qiell, Rabbul Alamin, Ar-Rahman, ala al-Arsh istawa. E pranoj. Huseini, që këtë fjalë të Resulullahit a.s. me sinceritetin e lartë dhe e pranoj islamin. Nga një element tjetër e samet se Allah është në bikqyrë si jatë. Allah është shëfë. I me instinkë, si cilin fëmi sot, edhe mësë më kanë besimtar, kur të kanë ajesi, oh my God, oh Zotje, direk ftyrën e qënë të natë, ka qili, Rabbul Alamin është i lartë madhruar është Allah. Na, elhamdhe, e kina këtë. Edhe besojnë Allahun njatë që është dhe s'ka tjetër posë më të njës ti. Po që ki hadith në mëson një gjatë tjetër. Nëse Allahu meriton të madhërohet, edhe zemra dhe mendja tham që e lidh për Zotin tam, dhe gjdo levizje tanë t'je levizë për Allah. Me shku e dikun në kazino, a e ke lidh për Zotin mendjen dhe zemrën apo për kazino? Nëse e lidh me një vend të fitness ku ka telashe, pislëke sen, a e lidhë zemrën për atyrit, a për Zotin, se a Zotit ka thonë me shkun që ato vene? E dikush e ka idol dika në dynjot, e le namazin, e le ibadetin, e le diqka, ndoshta, si thot Zot dikujna, por e madhërën dika në ma shumë se Zotin, ka frik dika në ma shumë se Zotin, ka kërkes dika në ma shumë se Zotin. Për ndaj mesajë i hadithit është, Allahu është në bikqyrë si jëtë, të shetë gjdo lëvizjën të ndë, e për ndaj, aj që e madhërën Allahun, Allahu e ngritë, ma në men këtë regullë. Kush donë më kanë ingritur të Zoti, duhet më kanë shumë i për ullët në dynjatë, si që ishte djetë që e përmenëm, asja gruja Firaunit. Pra ndaj Allahu me ftyrën e buzqeshur, jamur shpirtin, para se me ndëshku Firauni dhe e pa vendin e vetë, se e lipi i shpijën e gjennetit, e lipi palatin në gjennet, në heret pa e pa heq, e la palatin më të mirë të dynjas, përshka këtë dashurisë Zotit dhe frigës ndaj Zotit. Pra ndaj këto e në dy komponente, frigat, frik respekti ndaj Zotit edhe dashuria ndaj Rabbul Aleminit janë dy komponente që njeriu t'ja rëngjallin bindjen në madhninë e Allahut Azza wa Jall dhe e madhrojmë Allahun ashtu siç meriton. Qulillahi thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Thot Allahu në Kur'an, Allahu juve ju ka shpall librin. E ata lejnë argëtohen në t'lujnë me rrenat e tyre, me dredhit e tëre. Prandaj, kush do një ideologi tjera, në feja tjera, shka do, Allahu na ka privilegju neve në feja në Allah, fjala Allah është e vetme e mjaftushme në zemër të besimtarit. Ska nevoj di shka me shtim në zemër, nëse e ki emrin Allah, nëse e ki bindjen, dashurien, frigen, Rabbul Aleminit në zemrën tënde, zemra nuk ka nevoj për di shka tjetër. Edhe është e mjaftushme, të shkatron çdo gënjeshtër dhe çdo trillim dhe çdo pislëk tjetër. Nëse ti i ke bën vend emrit Allah në zemrën tënde, ajo shkatron çdo gjë tjetër. Ama zban me përzi ham Allahin ham dikan tjetër në zemër. Atëra zemra është ena e ibadetit dhe besimit në Allahun subhanahu wa taala. Pse thojna kjo shkatron çdo gënjeshtër në hadithin e parë të lidhme? A e dini pse? Se në thellësien e gjdo njëriut, mbrenda gjdo qelize dhe gjdo arterje janë gjanat që e njohin Rabbul Aleminin shumë mirë dhe i për ullën ati. Thotë Allahun Kur'an, Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Allahun e madhëron gjdo sen në tokë dhe në qilë. Edhe gjdo lëvizje jo ta shumë funksionë. Jemi të folë për zemrën dhe mendjan, jemi të folë për shpirtin të drejtum ka Zoti dhe ky besim, ku të qonë ty? Dhe nëse se ki këtë besim, ku të qonë ty? Qonë janë gjenet, besimi i pastër, ja qonë në udhubila në gjehnem, besimi i kotë, që e kam përmenë për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem. Prandaj, nëse ti dhe une jemi të vigilant dhe e madhrojmë Allahun ashtu si që meriton, duke startuar se e kemi mush zemrën me iman, e 15 ditë, 14 ditë jemi të folë për vlerën e agjëri, për vlerën e imanit, jemi të folë për frikë respektin,
Dikush të të hoqë, po kam shumë gjinohen. Sot dhe të vazhdoj me një element, vesh me një emër prej emrave të Zotit. Masi Allahu të shef ty dhe ti e ki ndjenjen se Allahu së samet. Allah është në bikëqyri si jatë dhe e din ti se që banë gjinohen. E ndo njëherë udhëtimin përka Zotit gjinohen i të nalë dhe tu, hoqëa Zotit së më falë mu, kjo është gabimi më i madh. Kitë hoqëa Allah. Nuk ka hoqë në Ramazan që nuk folë për gafur, që Allah e shfales. Pse? Se Allahu donë më të falë më shumë se sa më të ndëshku. Kam i përmen disa ajete dhe disa kande që i kam përmen ulemaja. Thëtë Allahu subhanu wa ta'ala, el gafur është Allahu subhanu wa ta'ala më katë falës, që Allahu t'i falë ty gjinohet. Edhe mu. Vës të gëfiru Allah, inna Allah e gafurur rahim. Nëse ti ki iman në zemrën tënde dhe nuk lyp falje prej Zotit, a je musliman? Ska mundësi. Pse se natyra njerëz është me pas gjinohe. Prandaj pe imanit është që ti me kërku falje, masi ka kërku pejgamberi pa asnjë gjuna, ti dhe unë jemi më prioritar me kërku falje prej Zotit me emrin Ya Ghafur, faghfir lana dhunubana, o Allah, ti je falës, na fal neve. Dhe kërkimi i faljes ndaj me Allahut subhanahu wa taala e vërteton se ekziston cilësia e emrit Ghafur, se Allah është inna Allah, me të vërtetë Allah është Ghafurun Rahim, falës, e masanin avjan Allahu pastaj thot të mëshiron. A ka lidhje me iman çka mesela ka lidhje? Çka është të lodh ty edhe mu sot? Gjunahat janë tona lodh. Kjo lodhje prej gjunave, gabimeve tona, janë penges që përna pengojnë neve në rukëtimin dhe tamam që delë në dyzen ty për të prishet busola. Për të prishet loja, për të qëtë dikush prejtë këmë për para, të qëtë shejtani ale hilane. E kush është kjo qka është të pengu ty? Gjunahat në bashkëpunim që inë në shejtani e lirë insani aduhën mubi. Shejtani është armik i haptas për njerëzit deri në ditën e kiametit. Prandaj ty dhe mu na lodhin gjunohet. Gjunohet nuk vin pa bë gjunohe, pa bë mëkat, pa bë harame. E dyta, çka është një send që ta erëson zemrën, po dhe syt, po dhe jetën, po dhe dynjan, po dhe natën e vorrit, po udhë urën e siratit. Çka është ajo çka ta erëson? Ta erësojnë ty gjunohet dhe mu gjunohet. Allah i na fal, ya rabbel alamin. E prandaj, nuk i lejojnë sytë të shohin mirësinë e hajrit, dikush jeton afër xhamisë, së zvjen xhami. Vjen Ramazani, së ngon asë lezon Kur'an, dhe asë një badet se van. Pse? Se gjinohet se lanë. Gjinohet pengojnë me shiu dhe shijen e i badetit. Dy njerës falen, njësaj, po nuk e kanë shijen e njëjtë. Njani knaqët, qetëri së knaqët. Njani ti redin lotë të ngu Kur'an, qetëri si redin lotë të ngu Kur'an. Pse? Saj nuk ngon me sy me veshte zemrës. Ai nuk e ka qenë zemrën dhe shpirtin me ndëgju. Pse? Çka selon pengesat, janë gjunohet. Prandaj afërsia jon tek Allahu është duke i larguar gjunave dhe duke kërkuar faljen e gjunave që i kemi, që është pjesë përbërëse e jetës, nuk ka njeri pa gjunave. Më i miri për ty është ai që kërkon tawbe dhe istighfar. Wa alamu anna Allahu Ghafurur Rahim. Dhe po thot Allahu dhe dije. Atja është garanton inë Allahë, me të vërtetë Allah është falës dhe i mëshirëshëm, dhe këtu thëtë, wa alemu anë Allah gafurun halim, dhe dije sa Allahu është falës i madhë dhe i butë. Burgu i shpirti dhe i zemrës. Disa njerës janë në burg, por Allah, së më Jusufin a.s. Po Allah ja banë në gjanë. Dikush është i gjanë njëtë, jeton i ka kikë luksozet, pa Allah ja ka burgos shpirtin dhe zemrën. E qka është burgi i shpirtit, burgi i zemrës, jo në gjunahet. Atërë qlira jo, lipe prej Zotit që ta qliron, se zemra jo të është ndërt Zotit, funksionon me dëshirë Zotit, udhëzohet me dëshirë Zotit, kërkoje që Allah ta udhëzon zemrën tanë dhe temën dhe gjithë muslimanve, wa man yu'min billahi yahdi qalba, ata që e besojnë Allahun ja udhëzon zemrën dhe e largojnë. Prandaj pengesat e udhëzimit në rrugt Zotit janë gjunahet. Prandaj kërko falje se Allahu subhanahu wa taala të falë.
وأحاطت به خطيئته ثت الله القرآن مكاتت جناهت بين شبيرتي ات تنديهت سكر من برج إذا ثت الله القرآن أبرتكوان أتا جناهت أكان شوف أيش كاميرت ما بند كشيا ما كيد لويت الزلومي أي سكافك ممار من القرآن أسم استغفار أسم التوبة vjetë si narkodileri, ajqetri, kitë punë të këshia, qëkaj. Pse se shejtoni ja merë mendja në atina dhe ja shton vullnetin ati, veç me qatë punë mu marë. E Allah ja për këtë punë a ka kryu, apo na ka kryu për mu largu prej gjinoave, prandaj dhe i rrethuan gabimet të tyre, ose e përthekuan ata gjinohet të tyre dhe ngulfatin shpirtin e besimtarit. Ska, nuk ka azap më të madh se Allah më ta ngulfat zemrën tonë, mos më të lënë me ardhmë xhamin. E kush janë shkaqet? Janë gjunahet që janë pjesësh të njerëzve që sot bojnë. El Gafur e murët kur ti jesh në burg, çan çollimi aty na shkaun burg. Një gjë e pret. Qysh me mujt me hik pi burgit ose me thyat murin? A ka mundsi mu thyçi ki muri i burgit? Ka mundsi. Ne na të fol për murin e zemrës. Me istighfar shumë e çel burgin. E qeli Jusufi a.s. edhe e thiri mreti dhe u ba ministri asë e kohën. Prej më burg, me një sëqarim të një andrës, me padrejtësi u burgos. Ta shohët, shka ka lidhja Jusufi me burgin tonë. Onë jam të thonë, se jam të të folë për burgin, jam të të folë për burgin e zemrës të gjunave tua që ta kanë roblu zemrën tënde. Atëra, theje murin e zemrës tënde dhe shpirtit tënë, duke i kërku falje Zotit subhanahu wa ta'ala, se ajo është merit e jotja. Thot Zotin Kur'an, Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an, istagfiru rabbekum dhe kërkoni falje nga Zoti. A dini qa është falja me kërku? Të jam kanë zëjt disa definicionet ulemave që i kanë nësi. Falja është wa ma asabekum min musibetin febima kesebet e idikum. Brengat piklimi, gjunahet, stresit, telashet që të vinë, janë sebep i durve tua se nuk ju godit juve ndo një fatkeci, rezultat që nuk është nga durët e tua që ti e ke batë punë. Allah është i drejt, e jeta është merit. Allah nuk të banë zullum nëse ti nuk i ke banë zullum vetit. Po ti i ke banë zullum vetit e ke meritu që atë punë. Atëherë, istigfari është elementi cili shpartalon gjitha vezveset dhe pengesat dhe qatë murin me qka mi ju këti Allahut subhanahu wa ta'ala. Përndaj, sot kemi vujtje, sot musliman kanë trishtime, sot musliman kanë piklime, e një prej telasheve sot, a dini qka është? Gjitho ditë vjen dikush hoxha, a dikush banë rukje. Para 20 vjetës ka posë si punë. Sot gjithë i dyti, gjithë i treti hoqë më më barukje. Unë bëja u japë një nasihat. Ledzoni vetë Kur'an, a më dhe shumë bani istikfar. Nuk ka sen që i shpartalon gjindë dhe vezvecës e sa istikfarin në Allahun e madhë. Se ndo njëherë edhe si qika e lidhje su në kam u lidhë me një tezgajia që shka banë në rukje, zdi me ledzu Kur'an, dhe unë kam ju bërë teslim atia më gjithë ditën mbaj gjuna, dhe ajmë ka shnosh me filan ujin dhe me filan. Po, uji i frim të shnosh, vaj u lirit të shnosh, ledzimi Kur'anit të shnosh, gjunat e tua nuk shnoshin, smujnë. Përmisa e vetën me Allah, një stakë fi rabbe, kërka falje nga Zotit, dikush mund me keq kuptu këtë fjallë. Rukje maj mirë është unë pi ledzaj vetit Kur'an. A më ku ka rukje më të madhe se unë e ledzoj Kur'an dhe i lipi falje Allahut për gjunat e mija. Në shumë të në rastet gjatë rukjeve, e pranon një smutit, thot se unë e kam hoqë, kam telashe se kam po filan punën e keqe. E pranon me goje, dëshmon, gjinin, trupin e ti e dëshmon. Atërë, lufto me vetë vetën, Allah i të ka kryu, me luftu me këtë punë. Së përdu me dalë të kjo temë. Që tërkun jam të desh me thonë. Këtë element e zhduk istikfari, vezvese, shumë njërës me hapan gjep, me diazapon gjep. Shokimër, no? Po gjinaat, së në durajën edhe du të menejtë si në koma, me ato hapat ati. Shtë istikfari, ledzoj e Koranin, jenë mujna, jenë prangas shejtan, po, ban istikfar, këthej e Zotit që zhduat. Se nëse ti e merë sebeb, vetëm se filanin e kam ilacin të filani, atër e biri vetit mas, Allah është ai që ka të shëna.
Ne kemi përmenë këtë meselet derset e kalume. Prandaj gafur është falës. Estagfirullahu wa atubu i lej, kërkoj falje nga Allahu me një zemër, jo me gjumë. Shpesher estagfirullahu. Pi gjumës, nëse nuk kam rinë zemër, nuk është istigfari të mamë. Istigfari du të me pas bazën zemër, që mi unë nështru Zotit me sinceriteti më të lartë, mjallip. Jo vetëm shprehi, se istigfari shprehi nuk pranohet të Zotit. Istigfari me zemër pranohet të Allah subhanahu wa ta'ala. Cili istigfari? Istikfari Hazreti Omerit, a ju ka shku menja në herë, kur me kam gjikin e tina, e kam gjikoske robneshat e veta, rob të vetë. Hazreti Omer, me pranimin e islamit, me pranimin e islamit, kërkoj falje të Zoti. A ishte, qka Hazreti Omerit radiallahu, i cili ja hapi Allahu dyrë të pendimit, el gafur, Allahu ja hapi dyrë, dhe e fali Hazreti Omerin dhe ishte ai cili e dajken mes hakit dhe të batilit, ishte El Faruk, ai çka ishte, çka i prekë gjana në kohën e Hazreti Omerit. Omer radiallahu që dridh historinë njerëzore. Është Hazreti Omer, shok i Resulullahit, i dashuri i dyti me radhë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çaj çka i ka rënë rrobt, ka bë istigfar. Hala më shumë. Allahu i fali të gjithë. E fali edhe Khalid ibn Velidin i cili e plagosin luftën e Uhudit, ishte shkak për humbjen e Uhudit. Istigfari Khalidit ishte shkak që Allah ja fali gjunahet atina. A ka dikush prej neve që ka luftu kundër Resulullahit, që e ka plagos pejgamberin alayhis salam, e që ka vrarë musliman e kështu e më radhe. E që ka bë kufre. Khalid ibn Velidin s'ka qenë musliman. Në luftën e Uhudit, shkak ramja e luftës Uhudit ka qenë Khalid ibn Velidi, strategjia Allah e ka kriju për çfarë. Amo pin Khalid ibn Velid ishte shpata e Allahut. Allah e kompenzoi. Istigfari, tawbja, pendimi, rikthimi tek Zoti e bani Khalid ibn Velidin shpatë e Zotit. 39 lufta i fitoi masanena në kohën e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Do të thotë historisë më atë men Khalid ibn Velidi me hub luftë. Se na të fol për luftë. E jina të fol për istigfarin e Khalid ibn Velidit, Allahu e ngriti dhe kur flasim na sot, flasim me një krenari. Pozicioni pini njeriu të keq në një njeri të mirë, kush u bë Khalid ibn Velidi me çka? Veç pse i tha Allahu astaghfirullah, e pranoi Islamin, e pranoi çat Allahin e qiellit, jo tokën ato punta që i besoishin mushrikët. E kërkoi faljen e Zotit, u rikthy Allahu subhanahu wa taala. Prandaj Khalidi i cili e pranoi pendimin Allahu Azogjer, e bani prej atënë që emri ti dhe pseudonimi i Khalid ibn Velidit me qenë shpata e Zotit në dynjot. Estagfirullah, edhe një njeri, erë për Resulullah sallallahu alaihi wasallam, dhe i tha, o pejgamberi Allahut. Tha, unë këmë botha shumë gjunahe, edhe janë nisi me një, jetë gjunahe të vogle, na të folë gjunahe të mdhaja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha çka thu, tha për një njeri i cili ban kit këto gjunoha, a ka shpresë për istigfar me u kthy Zotit? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm një fjalë tha, hal aslamt? Tha ta ke pranu Islamin. Aslamt ose musliman do të thonë mi u nënshtru, mi u përul Zotit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, hel eslemt, fa ashhadu an la ilaha illallah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasulu. E pranoj islami. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, nam, tha, Allahu të pranon pendim istikfarin tanë. Ndo gjënë. Po istikfarin nuk mjaftan për tana veç me fjalë dhe me zemër, po dhe me vepra. Istikfari don edhe vepra, pun. Cilat janë ata? Taf'al al-khayrat wa tatruku as-sayyi'at. Të bësh vepra të mira e të largosh veprat e këqija e Allahu Azza wa Jall krijt këto të këqija ti bën të mira. Thot Zoti në Kur'an, illa man taba wa amana wa amila salihan. Allahu ata që ja bën rrezik me kërku falje nga Zoti e pastaj me besu e me bë vep me besu e me bë mu pendu te Zoti e me besu e me bë vepra të mira wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyatim hasanat.
Allahu me rahmetin e ti, ai që ka i kërkon falje, të këqija t'ja bën të mira. Wa kana Allahu gafurur rahima, dhe Allahu është gafur, falës dhe rahim. E prandaj i pafat është ai i cili nuk kërkon falje nga Zoti i Madh, sidomos në Ramazan. Prandaj imani jot me gjithë gjunaat që i ki, kur nuk ban me thonë mu Allah i së më falj. Inna l'hasanat ju dhivë në sejjat, punë të mira, i shlyn punë të këqia, me rahmet Zotit, një punë e ban të mirë, Allah i dhejt t'i shkrun. Ama me ban një gjuna një me një t'a shkrun. E prandaj, inna l'hasanat ju dhivë në sejjat, me veprat e mira i shlyn veprat e këqia. Të falë Allah, Zogjel, pastaj gjunaat i falë edhe në përmjet sprovave. Këtë sahabët kanë pas sprova, të ndryshëm. Nëse Allah të sprovon, mështu që Allah është të mdënu. Allah është të sprovu që ti me lip falje të këzoti subhanahu wa ta'ala. Prandaj, besimtari vazhdimisht duhet me kërku falje, me kërku falje të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe besimtari, Allah azza wa jalla gëzohet ma që ka lip falje. Ku ka një metë matë madhë se Allahu më gëzu me ti? U gëzu për pendimin a Omerit, radiallahu an, e për Khalid ibn Velidin. Edhe Allahu gëzohet edhe për pendimin tanë, edhe për istikfarin tanë të këzoti ma. Hoq, istikfar kur du të me po, veç mas gjinaheve? Jo, edhe mas punve të mira, edhe kur të falisht du të me po istikfar. Edhe kur thush, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, është sunet i Resulullahit, mi thonë Allahot, estagfirullah, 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 o e të ubili. O Allah, prej teje kërkoj falje, pse? Po ju më falë mëre? Po kush për juve e ka tamam namazin, komplet, pat metër? Kush nuk e ka menën pak dikush në pazar, dikush në dyqan, dikush në berës, dikush të e vladi, dikush të e gruja, dikush. Qajo zvrastira mungesa e jotja në namaz e plëtson me istikfarin e jashtë. Nuk ka gjumë të dashur të këzoti se gjuha e cila kërkon falje dhe troket vazhdimisht në faljen e Zotit. Nëse ty dhe mu Allah në banë rëzë, si të mos në këtë mujë, me li falje Zotit në zemrën tënde dhe në gjuhën tënde, ta di që Allah i të ka dashtë. Allah i istikfarin dhe tobe nuk ja bani nasip Firaunit. Allah i nuk ja bani nasip Karunit. Nuk ja bani nasip Ebu Gjehlit. Nuk ja bani nasip zulumqarve të dynjas. E na me gjithë gjunaat që kemi, na besojna Allahun i cili është Ar-Rahman alal Arshi Steva, e besojna Allahun e gjithë fuqishëm, po Allahun me gjithë fuqinë e ti, Allahun është i gjithë më shirëshëm. Prandaj ta shfrytëzojmë këtë muaj të Ramazanit, kërkojmë falje nga Zoti, Allahu na fal neve dhe juve dhe gjithë muslimanëve ya rabbel alamin. Allahu na kaploft me rahmetin e tij dhe dalshmi të falur para madhnisë të tij. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.